Miratimi i propozimit francez u prit me duar trokitje në salën e parlamentit. Krahas rigjvënësve të shumicës parlamentare votuan edhe ata të partive opozitare shqiptare. Debati zgjati për 3 ditë dhe u përshkua nga tensionet shpeshta midis deputetëve të VMRO, DPMNE-s dhe Partisë Nacionaliste e Majta nga njëra anë dhe atyre të lidhje social-demokrate në pushtet nga ana tjetër. Të parët akuzojnë qeverinë për tradhti kombëtare dhe heqje dorë nga gjuha, identiteti dhe historia kombëtare maqedonase, ndërsa sipas opozitës propozimi francez synon bulgarizimin e popullit maqedonas. Eksponent të VMRO-s kërcënuan kryeministrin Dimitar Kovacevski se do të vuaj burg për këtë tradhti sipas tyre. Ke skapesh vo zatvor. Ke skapesh. Do të kalbesh në burg, ju drejtua deputeti Dragan Kovacki i VMRO-s kryeministrit Kovacevski. Vendimet e votuara sot në parlament do t'i dërgojnë qeverisë për miratim. Pas kësaj, sipas pritjeve, Këshilli Evropian do të mbajë një konferencë të shpejtë ndërqeveritare, në të cilën do t'i hapet dritë gjelbër çelje së bisedimeve me Maqedoninë e Veriut dhe Shqipërinë për antarësim në BE. Vendimet shtesë ndaj propozimit zotojnë qeverinë që të kërkojë respektimin e domosdoshëm të veçorive gjuhësore, identitare dhe historike të popullit maqedonas. Në kornizën e bisedimeve do të duhet të qëndroj gjuha maqedonase, pa asnjë klasifikim tjetër apo fusnot. Në rast të dëmtimit të çështjeve jetike maqedonase gjatë bisedimeve, qeveria duhet të tërhiqet nga ato. Megjithatë, propozimi francez le të kuptohet se bisedimet për Maqedoninë e Veriut do të bëhen në dy faza. Pas fazës së parë, shkupi do të duhet të hapë pushtetutën për njohjen e pakicës bullgare në të. Ky shikohet si një proces i vështirë dhe jo lehtësisht i arritshëm për shkak të mungesës së 2/3 së votave në parlament nga koalicioni i shumicës parlamentare. Kryeministri Dimitar Kovacevski u shprehu falënderime të thella ligjvënësve për miratimin. Ata treguan kapacitet demokratik dhe votuan për të ardhmen evropiane të vendit. Nuk ka adhletari më të madhe se mbështetja për mirëqenien e shtetit dhe për vendimet të cilat janë me interes më të lartë për shtetin dhe qytetarët. Më në fund gjuha maqedonase do të jehoj gjithandej nëpër Evropë, kështu duhet shteti me vendimet mençura, shkruan zoti Kovacevski në rrjetet sociale. Bashkimi Demokratik për Integrim, pjesë e koalicionit qeveritar, nuk u përfshi në debat siç duket për shkak të zhurmës dhe fishklimave nga opozita maqedonase. Ndërkohë partia përmes një komunikate e përshëndet miratimin e propozimit. Ajo e quan vendim historik që vulosi orientimin ideologjik të vendit drejt integrimit në Bashkimin Evropian. Sot triumfoi racionaliteti, u ruajtën rrënjët evropiane të vendit dhe u mposhtën tentativat destruktive të forcave regresive pro-ruse, thuhet më tej në komunikat. Propozimi francez u kundërshtua nga një pjesë e qytetarëve Maqedonas të cilët u hodhën në protesta her pas here të dhunshme të mbështetura nga VMRO, DPMNE-ja dhe e Majta. Për zërin e Amerikës nga Shkupi, Isak Ramadani.